Po, edhe gjatë luftës, edhe para luftës, unë nuk e kom shumë fare Kosovën. Ka qenë ndërshta dhe kom qenë një prej figurave të biznesit në atë ku shumë i rëndësishëm, por që kom vendosë që të doj edhe me qytetarët e mi edhe me familjen kom qenë prezent. Nuk im largu në asë një moment, edhe pse shumë herë më kanë thonë ti ki pare, mund është më shku në shtetet tjera, pa. Por nuk e kom preferue largimin nga vendi. Po, me gjithë se të është dëmtur shumë shpije, gjitha gjonat materiale, me gjitha të ki familjen shëndosh, ka shpëtu gjitha antartë dhe... Në lagjën ku kom banu une, dështë është ke pak manërishe, të gjithë që të bashkë vendeset e mi, lagjës, i kom furnizu me armë automatike dhe të gjithë gjithë moshkull i rritur, ja kom falë një automatik për me mbrojt pragun e shtepis vetë. I kemi dytë vromë në lagje, për të cilët për fatkeq që dikush pësoj, por se kanë paramilitarët na debun dhe dulim në Malzi dhe shpëtum. Por keni kontribuar atë sa keni mundur, edhe duke u kujdesur një kostesh për familje që keni vendos me mbajt këto. Kontributi ka qenë në atë kuj i jashtëzakonshëm, sot neve na duken ose i minimizojmë disa kontribute. Nëse ne shofim sa të gjitha ndimat humanitare që në shku për zonat operative të drenisës në atë kokur edhe u vra familje jashari, përsekutimet të ndryshme, dëbimet të ndryshme, ne kemi qunë ndimat të jashtëzakonshme në këto vise, si në zonën operative të Dugagjinit, ashtu dhe në zonën operative të Drenicës, dhe të gjitha kamionat, të gjitha ndimat i kanë donë kamionat e mi. Mund të thëmë që në një natë kom punu në zyre, në orë të vona, njëni prej vozezve që ka qenë me që u milë dhe ushqime tjera për ato zona, e ka sjellë një të plagosur një nusi që sot. Nuk e njo, po e di që është ende gjallë, dhe me durë të mi jako morë, prej kamionit e kemi qitë në makinë, e ka qenë personi cili ka qenë në spitalin fushor që e financoj shahun vetë për shërimin e tyre. Unë nuk e kom ditë ku është fushor spitali dhe nuk kom dosh të di për arsye se nga në një presion një mundshëm o dosh me të regu dhe ajo në nësot të është mirë dhe personat jo në gjallë dhe unë kom shpetu për arsye se ka qenë një natë rrezikshme për arsye se ishte në përcjellje të vazhdueshme sigurimi shtetëror dhe ishte një përqendrim që nuk u morr vesh.